Shqoqata e gazetarve Europian, dega Shqipri, është organizata e radhës që ka reaguar ashpër për situatën e kryuar pas urdrit për sekuestrimin e dy televizioneve, Ora dhe Ora News. Në deklarat tuet se këj urdër ka shumë koincidenca ku përfshihen dy televizione kritike nda i qeveris dhe punës së bashkisë të tiranës. Për të përforcuar këtë piesë, sillën në vëmendi edhe gjobat që u vendosën nda i Ora Televizion nga inspektorati shtetror shëndetsor, e shëqyruar më pas edhe me vendimin për mbyllje. Me gjithat të shëgjata e gazetarve Europian, inkurajon institucionet të vjojnë hetimet ndaj gjdo të dyshuari pa undikuar politikisht. Ndër të tjera, në dokument në nënvizohet se në raportet e organizatave prestigjose për lirin e medias, reporterët pa kufia po Freedom House kanë evidentuar se qeveria aktuale e drejtuar nga Edi Rama, synon me ndërhyrje direkte të kontrolloj medjene pavarur. Apeli në letrën e tyre shkone dhe për të gjithë faktorin dërkomtar që të mos haroj në asë një moment, se në raportet më të fundit për lirin e medjas, Shqipria ka rëndjeshëm duke shfaqur tendenca të qarta të një regjimi autoritarist. Këshilli Europës dhe institucionet të tjera të rëndësishme janë instancat në të cilat shoqata e Gazetarve Europian shkruan se do të adresojt gjdo shqecim dhe problematik ndaj të njimi të liris editoriale apo punës e gazetarve të Ora Televizion dhe Ora News.